بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الله نزل في الأندرين صلوات السلامة بيامبير عليه الصلاة والسلام يدر قوي تندر وار شيك وستك ساي فيديو يمي وني حديث تكيش كبتوار نغاديسا نمانيارز باتشلم دوشتا تكيش تتورة حديثي është i shënuar tek Imam Muslimi, pra hadithi është i sakt. Gjithashtu e shënon edhe Imam Ibn Majah në Sunenin e tij, nga Abu Huraira radhiyallahu anhu, ku pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: besimtari i fort është më i dashur, apo besimtari i fort është më i mirë dhe më i dashur tek Allahu xhaleshanuhu se sa besimtari i dobët. Pra edhe në tek të gjithë ka khair. Po e kthejmë edhe njëherë, po përsëritim: el mu'minu al qawi, besimtari i fort, khairun wa ahab, është më i mirë dhe më i dashur tek Allahu se sa muslimani i dobët. Wa fi kullin khair, edhe pse tek të gjithë të ka khair. Pra hadithi është i sakt, i shënuar tek Imam Muslimi, por ndodhë që tjeti keqkuptuar. Si është i keqkuptuar? Parimisht, kur të përmendet fjala i fort, edhe në gjuhën arabe, dhe më dhanë, është për qëllim kuptimi kawi i fort. Dhe më dhanë, kështu në përgjithësi pa detaje. Pastaj, njerëzve që shkën në dërmend i fort, edhe na në atë terminologjin e zakonshme, kër i themi dikuj i fort, e kuptojmë në logikën tonë, dikush që është i fort në trupin apo në fizikun e tij, që në ran, bart, ran, ka muskujt fuqeshëm, ka trupin e fuqeshëm, e tjerë, e tjerë. A është ky qëllimi i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam me këtë hadith, apo jo? Themi parimisht se nuk është ky qëllimi primar i Resulullah sallallahu alaihi wasallam. Ulemat, pa hynë në detaje, e kanë komentu me apo kanë dhënë dy mendime. Mendimi i parë është ai që kur e komenton Imam Nevevi rahimetullahi alayh këtë hadith, thotë se këtu nuk është për qëllim, thotë, besimtari i fort me muskujt, me fizikun e vet, por besimtari i fort me imanin e tij. Thotë i fort në kuptimin e fesë, i fort në praktikimin e fesë, i fort në mbështetjen Allahun, i fort në bartjen e peripecive të sprovave, në qëndrushmërin në dinin e Zotit, shumë në namaz, i fort në agjerim, i fort në sadak, i fort në dije, në dhanjen e hakut të fes, të Zotit, e tjerë, e tjerë. Pra imam në viju, si kur e definon kështu, e përcakton kështu edhe nalët me kaq. Mirë po, mendimi dytë, që është mendimi i shumicës së dietarëve, ata thonë se për kufizimi veç i fort në imanin e vet është për kufizim i sakt, por është i mangët. I sakt, por i mangët. Pra besimtari i fort nuk është për qëllim vetëm ai fort në iman. Parimisht, po i fort në iman, në besim, sepse ajo është kryesorja, esenca, është brumi, është rënja e një njeriu të khajrit, një njeri të devatshëm, një njeri të dobishëm, është besimi në Zotin. Sepse njeri, sa do që tjeti fort fizikisht, nëse nuk ka besim, atëra i do të vjenë momenti që do të friksohet. Allahu Gjeleshanuhu ka përmend në Kur'an, ata cilët e kanë trupin e madh, fizikun e madh, por në anën tjetër ka thonë Allahu, ennehum khushubun musannada, sikur cunga, sikur kërcuna, dhe më thonë që janë të padobishëm, janë padobishëm. Nuk janë sheh hajrin askush. Edhe dhe më thonë, na kemi njerës të cilët janë në fizikun e tyre të fort, mirë po, dhe më thonë, nuk janë sheh hajrin askush tjeshtë e bardë veç ato muskuj, atë trup edhe asë gjatë tjetër. Pra, parimisht, kanë thonë ulemat, këmendimi dytë, është imani, besimtari fort në iman. Por, nuk nënkuptën që veç me kaq më kuptu fortësia, fuqia e një besimtari. Ka edhe gjera tjera, gjera që kanë të bëjnë me anën psiqike, anën e shpirtit, zemrës, të imanit, edhe me anën fizike dhe
me anën e disa gjërave të kësaj bote. Çka konkretisht? Konkretisht kanë thonë Allahu xhaleshanu e dallën i besimtar që është edhe i fuqishëm fizikisht. Pse? Ai është i dobishëm, nëse është i dobishëm për shoqërinë, nëse nuk është i dëmshëm. Ka njëri i cili thash është fizikun e tij, por thjesht e ban ran veç trupin e vet, edhe është i dëmshëm që qohet për lahat me njerëzit, ju ban zullum pa drejtësi, pa kur far haku, pa kur far të drejtë. Por nëse është i dobishëm me trupin e tij, Allah ja ka dhënë trupin edhe ai është i dobishëm me trupin e vet. Pastaj kanë thonë është për qëllim edhe besimtari i cili është i dobishëm me dijen e tij. Është i fortë, domethënë ndije. E treta është i dobishëm me pasurinë e tij, parën e tij. Kanë thonë gjitha çdo sen që besimtari konsiderohet i fortë, ai është i khairit. Dikush është për shembull i fuqishëm në analizat e tij. Qofshin ato analizat, domethënë të politikës, qofshin analizat të ekonomisë, ose tjetri është i fuqishëm në planifikimin ose rregullimin e një plani të caktuar, qoftë rrugës, domethënë një inxhinier, një arkitekt i dobishëm, Mimar Sinani për shembull, i cili ka lënë mbi 300 e sa vepra të tij, nëse nuk gabej. Ndoshta unë nuk e di fizikun e tij, unë nuk e di ndikimin e tij politik, por ndikimin e tij në arkitekturë dhe inxhinieri, ai është mos thamë i pazavendësueshëm, se ka Allahu Zotë që njerëz të ndryshëm në botë, por se dobia ti ka qenë në çat drejtim, edhe ka qenë i fortë në atë drejtim. Prandaj çfarë themi? Çdo gjë që na kuptojmë si fuqi, si forcë, në secilën kohë rrethonat e veta, neve e themi se Allahu e do atë njeri, edhe pse hadithi pejgamberit sallallahu alajhi wasallam po vazhdon wa fi kullin khair, nuk po do me përjashtu edhe atë muslimanin e dobët, edhe atë muslimanin e dobët nuk po do me përjashtu nga khairin, nga dobia. Dikush nuk është i fortë në iman, ka ngecje, rëzohet, ngritet në kamb, ecë me vrap ndonjëherë shkon duke u shtri zhagas, do më thonë, në herë tjetër duke e s'ma nga dalë dë njerë në meselet në qështet e imanit. Dikush tjetër është majdop në fizikun e vetë, tjetër është majdop në gjepin e vetë, por të këtë gjithë ka khajrë, të këtë gjithë ka khajrë, edhe të kjo i dopti ka khajrë, por të a i forti ka ma shumë khajrë. Vetash, do më thonë, në qështet e imanit, është për qëllim forca, edhe në qështet tjera. Në këtë kohë, unë si do ta orientoja këtë hadith, e themi se përveç çështjeve të imanit që duhet t'jeti forë, se nuk dhvyni njeri cili është i fuqishëm në gjepin e ti me pare, mirë po nuk friksohet nga vdekja, është tuc me dek, ose është frikacak në kaderën e Allahut, tutët se pëjhu pasunia, edhe nuk jep sadak, se dhvyni kë njeri. Pra, ana imanit është ana primare, fuqia në besim, pastaj në gjëra tjera për kohën themi se tri janë të rëndësishme: forca mendore, njerëzit e mençur sot janë më dobishëm se sa njerëzit thjesht fuqishëm veç me fizik. E dyta, pra dhe më thonë besimtari fort në këtë kohë, përveç anës së besimit, imanit, me ato gjërat përcjellëse, me atë pakon ose paketën e vetë, në çështjet e dunjas, themi se tri gjëra janë forcë për besimtarët: ana logjike, mendja, dituria, me gjitha degët e saj, dituri në fe, dituri në shkencë, dituri në mjekësi, etj. E dyta, forca ekonomike. Forca ekonomike. Një besimtari cili ka, një besimtari cili ndihman, i cili është i khairit me xhepin e vet, ai është i dobishëm sot për çështjen, sepse sot mund me bën njeriu me parë shumë gjëra. Dhe e treta vjen me radhë këtë renditje, domethënë të qëllimshme e kam bërë kështu, është forca, fuqia fizike. Pra, edhe lojnat në botë sot sillen rreth këtyre tre gjanave: njerëzit e mençur, vinë radhë parë,
që japin dobi edhe përfitime dhe i ndëgjojnë të tjertë. E dyta, njerëzit e pasur, ata cilët kanë pare, edhe e luin sot lojen në për politika ndërkomtare, pa marë parasysh sa njerëz kandidojnë për në për shtetet përëndimore, mrapa të june i kanë pasanikt. Edhe kjo e luin rolin e vetë, edhe treta, po e fundit për këtë është forca fizike, atëherë kur nuk kryen punë, ajo e logjikës, mendja, atëherë kur nuk kryen punë parja, vjen forca. Edhe na po shohim se domethënë shtetet të cilat kanë forcën fizike, domethënë forcën ushtarake etj. Etj. Teknologji e kanë atë ndikimin e vet. Prandaj neve themi se nuk duhet të kuptohet hadithi pejgamberit sallallahu alajhi wasallam se besimtari i fortë vetëm për qëllim është ai me trupin e vet, me fizikun e vet. E ka vendin e sa, e vet ky kuptim, por është i mangët. Më i saktë është më i përgjithshëm ky, se cilla kohë i ka rrethonat e veta, por ajo kryesore që për çdo kohë vlen është që besimtarët duhet të jenë të fortë në fenë e tyre. Të fortë në fenë e tyre, sepse nëse shohim sahabët, ata që ata njerëzin konë fizikun e vetë, që ata njerëzin në gjepin e vetë, që ata njerëzin në mentalitetin e tyre, para ardhjes së islamit dhe mas ardhjes së islamit, qëka i ka ndryshu, ajo piknisja, ajo brumi, ajo temeli, fillimi ndryshimit ka qenë ardhja e pejgamberit së Allah lësëm me shpalje. Në momentin që kanë pranu islamin, kanë fillu me ndryshu të gjitha këto, qatë fizike kanë pas, por e kanë qliru botën, kanë bënë ndikim në dunja, duke fillu të uzgjanu, dal nga dal, ku për 20 e sa vite, kanë arrit që me imposht dy perandorit më të fuqeshme superfuqit e asaj kohë, Persin dhe Bizant. Pra, qatë pare kanë pas, qatë mendjeve që shtu dhja fetare. Pra, brumi i nismës së ndryshimit është besimit. Pastaj, edhe anë ekonomike. Unë në këtë kohë e shoh anën logjike, mendjen dhe thonë, fuqin mendore, edhe ato ekonomike më të rëndësishme se sa anën fizike. Edhe pse kjo e treta ka vendin e vetë, sepse Allahu Gjeleshanu në surën Enfal ka thonë, wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa. Përgatituni kundër tyre, kundër armikut, me forcë, me kretë forcën, fuqinë. E tash këtu, ulemat kërë e sëqarojnë këta, kanë thonë se për se cilën kohë është e forca jenë rrethanat që e kryojnë një njerë, sepse sëtë thjeshtë të mësosh me përdor, dhe më thonë një armë të kohës paranimi vjetë, është e pa dobesh me ndoshta kërshe atyre armëve dhe gjerave që janë moderne. Sëtë të dish me mjelë ose me shartu një pëmë, është shumë e mirë, por nuk është dobishme sa me ditë me analizu një formullë të fizikës ose të kimisë, cila bën dobi dhe do më përfiton një shtet i tërë, ose dim me bën një analizë të caktuar e cila kthehet në dobi të shtetit, qoftë dobi ushtarake etj. Ose shëndetësore. Prandaj, se cila kohë i ka ato rrethonat që konsiderohet njëri i fortë nëse i din që ato gjana. Por, besimi është gjithmonë në çdo kohë, fuqia e besimit është mbi të gjitha. Pastaj, vjen domethënë për kohën tonë, ana e logjikës e mendjes me shkencat e saj, ajo e xhepit e pasurisë edhe ajo e fizikut të vet. Prandaj edhe në kohën e Masmusës alayhissalam, Allahu xhaleshanu ka përmend në Kur'an, kur banu Israilit kanë kërkuar nga Allahu xhaleshanu një mbret, Allahu Azza wa Jall ja ka dërgu një mbret, edhe ata kanë thonë se nuk pranojmë këto për mbret, Gjaluti ka qenë, është fjala për Gjalutin, pse më falni, nuk është fjala për Gjalutin, Gjalutin është ai që e ka mbyt Davudi alayhis salam, por Taluti është për qëllim mbreti asaj kohe, ku kanë thonë nuk i është dhënë këtij pasuri, sepse e kanë pasë si forcë veç pasurinë. E Allahu Gjeleshanu, për mes pejgamberit asoj kohë që nuk ceket me emër, pra mas Musës a.s. E Davudi a.s. ka qenë në ushtrinë e këti, për ka qenë akoma i ri që e ka mytë, wa katele Davudu Gjalute, wa atahu Allahu l-mulke wa l-hikme. Në këtë betej, do manë për mes
këti talutit ti këti mbretit, Allahu Azhjel ka thonë në Kur'an, ose Zoti ka tregu në Kur'an se thot Allahu i ka dhënë këti fuqi dije edhe fuqi fizike. Pra të kohë dije edhe fuqia fizike, dhe më thonë, jënë konë të rëndësishme, edhe pasuria, por jo gjëja kryesore. Nëndaj edhe e kanë njekë, sa kanë njekë, një pjesë e ushtrisë, mesin e tyre kanë njekë në betejë edhe Davudi a.s. ku pasaj Davudi a.s. edhe e mbytë Gjalutin, pra është përmend çështja e dijes, është përmend çështja e parës, edhe është përmend çështja e fuqisë fizike në këtë histori, në këtë regim të talutit të këtij mbreti, bashkë me Davudin a.s. edhe historia Gjalutit, i cili ka qenë shumë i fuqishëm, shumë i madh me trup, edhe s'ka mujtë në betejë, gati mi dalë kërkush, e Davudi a.s. e ka mbyt si pas historisë që përmendet në libra. Nëndaj, për mësë me zgjatë shumë, në më thonë, hadithi është i keqkuptuar nëse mendojmë se besimtari i mirë është e vetëm besimtari i fort fizikisht. Jo, pra, është ma gjanë se sa kjo, khajrë wa habë, kar e pashuar, është i dobishëm, në më thonë është i dobishëm në gjdo aspekt, është i dobishëm në gjdo drejtim, besimtari i fort, ka ardhe pashuar. Po ashtu në fund, bo fi kullin khajrë, prap ka thonë, se cilin ka khajrë. Pra mësë me demoralizua ata i cili nuk është i fort në drejtim, por a i mund të jetë i fort në drejtim tjetër. Nga se ka raste kur njerëzit nuk janë të fort në mendje, nuk janë fort në gjep, nuk janë fort në fizik, por janë motivus, për shambull. Kemi rastin e Imam Ahmedit, ku të regani Imam Ahmedit se ka qenë si ndyshim, atë të pranoj me goj se Kurani është i krijuar, apo të qëndroj stabil në mendimin tim, do më anë në hak, se Kurani është fjale Allahut. Edhe ka pa të ezi me Mahmedi, do më anë të e bartë ata në burgun transportuas që e kanë transportu, edhe e ka pa një prej besimtarve të thjesht ku i ka thonë, oj, ma Mahmed, qëndra se pasha Zotin, nëse unë devijoj ose elshoj pe, nuk është shumë më rëndësi, nëse ti lëshon pe, këtë ummeti masë i kinë qafën tane, prandaj qëndra, bani u balë së provave. Thot Imam Ahmedi, mu dukë si kur Allahu Gjeleshanuhu e inspiroj këtë njeri më ardhë mu me ma dërgu një mesaj Zotit Gjeleshanuhu për mes këti burri. E thot, ajo ishte aj qasti vendimtar që unë me vendosë definitive që me qëndru stabil, edhe nëse është pytje jeta ose vdekja, në hak. Pra, dhe më thonë, se cili ka khajrë, nuk dihet ku është khajrë. Një fjallë e një njëriut të pazarit, Imam Ebu Hanifën e ka motivu për më bënë djetarë. Një fjallë, bëjga, ti shumë bëmdo këshim me qëmë, ku shkën ti, të kush shkën për të mësu, ka thonë, unë heci në për trek, shkoj poshtë e nalë, dhe më thonë, me blej me shqit, jo, se kam qëllim këta, të djetartë ku shkën ti. Thot jo, nuk shkoj kërkon. Thot ti ka që menqër, ka që inteligent, mos me shku të djetartë, duhet me shku. Dhe më thonë një fjalë motivuse, na nuk e dim se që ka pasa në filoni fizike që ka ndiku këto raste, por ja që nëse cilin ka hajrë. Rëndaj nuk duhet ti, edhe më thonë ti neglizhojmë edhe të thëmë se ja unë e jam i dobet, s'kam as dije, s'kam as pare, nuk kam as fuqi fizike, nga se nuk dhjetë ku është hajri, se cili besimtara është i hajrit edhe i dobishëm. Lusë Allah në zëgjel që në bëj për atyre që Allahu i dë, që janë të dobishëm, që janë të fort në imanin e tyre, në mështetin Allahu, në dhije, në fizik, në pare, e gjdo kun që është e hajrit edhe në shërbim të islamit dhe të muslimanve. Zotë ju bëkoftë, ju shpërbleftë,